Një ankes, që ka qenë ose një propozim, që ka qenë 30 euro, të 100 euro, ose krahasimi 70 euro, mes kalumës dhe tashtit, ose për shembë kërkisa për ndërhyrje ka qenë 30 euro, prapë është 100 euro. E ki propozimi për padi për pengim, posedimi 50 euro, ka qenë është 100 euro, dhe më 50 euro diferenca. E ki padi për cenimin, shqetësimin e prëndësis 50, ka qenë 150, 100 është dalimi, është format e shumë të tjera, për shembull e kemi për pëllimin dhe ndryshimin testamentit, e ki ka qenë në 40 euro, është bosh 50 euro, dalimi 10 euro, është rutja e testamentit, ka qenë 30 euro, është bosh 50 euro, e ki propozimi kërkisë për sigurijet provave, ka qenë 30 euro, është 100 euro që është praktik, e do mos dëshme që bon për çdo ditë nga pole, do mos 70 euro në diferenca,